Përshëndetje, mirëserdhët edhe në një emision It's My Love. Përshëndetje. Me mu sonte është si gjithmonë Luli, Lul, mirë se erdhe. Mirë se vjeta. Çfarë sonte? Mirë, faleminderit. Ti jesh atë mirë? Shumë mirë, po s'di çka ina vu kështu vëllo. E, po tash. Me plan aty. Me plan e program thonë. Ah, e program. Jetrit. E falenderojm shumë Moda City në Mentor Center në Perizaj, e cila tash tutje do të kujdeset për teshat tona kat. Me u vesh bukur, e ju që doni shkoni me pak si modele, janë edhe shumë modele sikur këto që po ishini, ka teshat lloj-llojshme në këto fotot këtu. Mundi me shku në Mentor Center, por mundi edhe me i porosit online. Në bas fotografive porosit ta bje me posë dhe në shpi, Moda City bën furnizimin me shumic edhe të butikave që dojnë më hapë edhe me u furnizu krejtë sendet. Faleminderit për sponsorin. Mirë mbrëma, ju themi sonte të po shkëlqeni, dhidza, dhidza. O, oh, falim derit Valon, falim derit. Më të the, si gjithmon Luli, Luli nështë ta ke pas në menë se këtu ofër se ke pas, kjo është epizodi dytë. Gjithmon e kisha në zemën time, edhe kur ka qenë atje në, që i kom pas tonë sezonën e dytë, do t'a odheqi me Lulin, po ndërko unë nuk kom faj që ka pas me i linë qika dhe si babi përgjeshëm që është, është dashtë më konë aty. Kujo i ka dhonë pak zërë që të... Dhe së obo që ka. Dash, mirë se erë dhe. Në më falderit, mirë se gjeda. Si e sonte? Mirë, shumë mirë. Urojmë që ta kemi një natë të mirë, me beqaret të cilve ju themi mirë mbrama, dhe beqareshat ju themi mirë mbrama me të famshme. Dy karrika për ishin i thotë, s'po upim kohë hiqë, po do t'iftojmë dy kandidatët të cilat do t'na bashkan gjitën sonte, që do t'jen këtu për ta kërku fatin e tyre, edhe gjithë ju vajzat e tjera cilat me ndoni se përmes këti emisioni, ose këtu, ose diku tjetër ju shojnë televizion, mundi me gjithë partnerin e jetës, pse jo, pra që të një këtu. Edhe e bëni një video edhe ju fton dikush edhe vini edhe bëj pjesë e këti emisioni. Falendorim shumë salonin Studio Valiria në Vranjevc, apo në kodrën e trimave të kodra të ajo trafo e Vranjevcit. Aty është një salon super modern, dy vajza, puntoret, urta, si një zoni, hinë qështu, del qështu, se në gje vetën ka del tu. Përbëjshin edhe vetë latë atu, edhe i zbukurojnë vajza tona. Faleminderit shumë, Studio Valiria. Na vjen nga Shqipëria. Nga Shqipëria. Nga Shqipëria, me origjinë nga Veriu, por jeton në Durrës. Është Enkeleda, sonte vjen këtu në It's My Love. Ha, ftojmë në skenë. Ha, ja qenë mi dhe në respekt. Mirë se erdhe. Mirë mbrëma Valon, mirë mbrëma gjithëve. Jam shumë e lumtur që jam këtu. Unë jam Enkeleda, jam 31 vjeç, vim nga Shqipëria. Jetoj në qytetin e Durrësit. Më falni, kam shumë emocione. Po vresh. Mos humb kohë ulo aty në rendin e dytë edhe ta mund të pushojmë këmbët sepse po kjo vala i vala këto. Interesant. Tjetër? Ha? A po të më njoh? Kën? Kën? A ka ordo një tjetër? Jo me tjetëri tjetra. A tjetra, po më falë, se arroa se dita unë, po se arroa, më nga troa. Falë këtë. Prezentana për prezentana? Jo, jo, vazhdo, vazhdo, veç pola. Na vjen nga Istogu. Është qëndresa e thirrin Doda. Eftojmë në skenë. Hajde, Doda. Lull hypë që aty ti? Jo, po të që. Ma gjatë se na, që a me bo? Që e njeve na interesën me qenë të gjatë, apo të lartë, po mendën mos me pasë madhe, kurse ki mendën e madhe, kështu që e tamon për ne. Që ndresë, po të thirin datë. Po, që është njojnë edhe tjerë, që kësha pas qef edhe ju me më thirë datë. Edhe na, anit? Kur që ta mi thirë? A partë, ka të shbojnë gjë me thirë? Që është dushtë, më sani? Që është dushtë, ta leja i mi thirë? Do, do, shkurt, do, po s'ka që. Po kry, për shka i ardhë? O, i marë për ta djemë këto. Më ka interesu shumë prej jashtë, që kësha pas qefin njoftë, se jo. Të tonë apo ki dishka të caktu në shumë? Jo, të tonë për domin njoftë. Të tonë domin njoftë? Në bullik. Frajer femen, urna, s'kina për ju. Para se me shumë të ishtë dishka me tonë, aban. Sezonën e dytë që kërkoni s'me e lovi, e kom dikë për shak se gani akon aty, edhe kom shumë e drepet dajtë.
edhe u konë nana e të emisionit. Ndërsa për këtë emision këto, sezonit dytë, ta shpëdit kështë u konë nana. Pas ka ardhë nona, duhet di që këtë emision ka bab, uroj që... Falim dhe. Banit, fol një gonë, s'ka lëzën e shka ka thonë. Bana është këtu, nanin është organizatorë emisionit. Me mikrofona djem, kur shdo që fol me mikrofona për ndryshën më votim. Edhe me trenirë ka në emision, zma me orë, jarën. Se son është... Serios, lo, dhe të më kohë këto. Jo, thashim, t'ja dërgoj i gonës një mesajs. Ha, një anë, vazhdo. Sa, s'ki mbushin telefona? Jo, me wifi jëm lidhë kësë t'juin. A na, do këm kështu, që... Po, dhe për nërtok. Qaja mesajin? Do t'ja dërgoj mesajin, t'jadam se nga ka orë nona e dytë këtu. Nona e dytë? Po, se ishte nona e parë. Okej. Okay. Shumë nona është mirë më kona, po? Edhe i urojmë suksese shumë. Faleminderit. Edhe Enkelidës. Faleminderit. Edhe uroj që ti të jesh njëri prej atëndve kingjave të butë, të cilë ti thithin dy nona. Dy nona. Masi, fëthu dy nona. Me kësmet, 6 nona dhe jo dy. Dy parë syza për dy nona. Me i parë nuk shë mirë. U kri. Sa me ti ka rritë sot pangallë në shkësa. Po. Po, se që e ciki. Që shpo thëtë ulli, se s'peri? Mirë, e kemi kriju qiftin e parë këtu. Është kriju qifti parë, në kanë befasu dhe neve, sepse shumë shpetë është bo një fejes, e cila edhe i kanë nxerë për këti emisioni, qëllimi edhe i këti emisioni është ashtu, që me kriju qifte, nëse muim, krijojnë dashurit, krijojnë lidhje, edhe pse jo, ta kenë jetën e gjatë dhe të lumë tërë se bashku. Sa do të kenë sukses, do të ashojmë, sepse na gjithi kemi ato më dyshe tona, sepse ka qenë shumë shpet, po dashnia nuk vetë. Sa më bo, o është ashtu lënë? Po, da që ky vena, për shetë që të venë qëtu. Po. Që ky shkunë ato, si janë mu. Urojmë që edhe ju të shkoni shumë shpet djemë, edhe ju të shkoni shumë shpet fika. Na kem qef mjë pas në emision, po kem qef këtë kohën me pas të tjerë e të tjerë. Po e njësim emisionin me ndodhit e javës, të cilat ka ndodhë, do të komentojmë edhe një takim të cilin për fillimit në kemi mëndu që nuk do tjetë takim i njoftimit të dashuris, po do tjetë ma tepër me karakter mitësor apo shëshnur që shtë dashi. Po kisha pas qef me isqaru disa sene me, kum pas qef me pas besmirin këtu, besmiri si besmiri, ka gjithmonë probleme, edhe pse ka thonë që do të vjene, ka gjithmonë probleme me gjithë bileta për më ardhë, nuk do t'ja u fali mo askuj, sepse kem djem të tjerë me prit në rëndë, mungon nuk jemo këtu ta zërë janë në ndikush tjetër. Nuk është emisioni më ardhë kur të mundë është kur dush. Besmirit, po ja jopim shancën e fundit për javës tjetër. Kem bo pytje, a keni qef me majtë emisionin 2 herë njaft, apo muj me bo edhe 3 herë njaft. Ideja është që muj me bo një takim gjatë javës, atë takim të komentojmë në emision, një takim tjetër gjatë javës ta komentojmë prapë në emision edhe emisioni i tretë kërësori cili do të fletë për kretë mardhanjet në mes të kandidatve edhe qka është të ndodhë, edhe debatet rrët, dashurisë edhe rrët, gjithë shka që këtu flitet. Pika parë, ju kemi thonë, problemet cilat i keni jashtë, mos i bini mërëna, keni probleme jashtë, leni jashtë, keni probleme me zvete, rrët, mardhanjeve këtu, okej, okay, diskutojmë këtu, po nëse bëni probleme në për live streama jashtë, edhe pse ju kemi porosit, prapë se prapë po vazhdo një njëtë. Shkoj ma spori për Samedit. Po valon? Samed, ki bo problem në... Ma spori se dishta me cikë, misi e cekë gonën, edhe masoj në shashtris, në pse ju, po, dish me cikë një farë tej me tem, ka ndodhë në epizodin e 4, punën alfabetit e ku më thonë për fore, e më kanë komentu njerëzit se në të këshia unë veç për fore, këmë thosë se ajo është... Në emision nuk ka skenare vesë që tërsan këtë këtë që tërsan do më po, po edhe që po dollum tim, po shkam vetë atë. Do mi thonë alfabetin, mi kalëzu njerëzve që e din alfabetin. Po nëse është nevoja pëse. Këtu, Samet, mikrofonin me veti. Në më thiri më herë në telefon, thaj, këmë su alfabetin, ta shti ka me bo zgjidhi. Okej. Të vlazin të binja. Hade. Qka me bo? Alfabetin. A, B, C, Q, D, D, E, E, F, G, G, H, I, J, K, L, L, N, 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 O,
P, Q, R, R, S, Sh, T, Th, U, V, Z, G, Y, Z, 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 Z. Como lo ora con que ya te rrr sada shumë mirë që thon shumë mirë që thon vetëm pak jetuta në fund mësi është na kem pas javën e kaluar me jo kët mundsi më thon por ndodhen ngjarjet me çiftin e lumtur edhe neve na ikën disa sende ke qenë i suspenduar ke qenë votim votim kanë vendos publiku për me të nxjerr me përqindje kështu që natën e mirë a jam i lirë po Okay. Jo, je i masi e ki thonë këta, produksioni ka vendos ti kur në votim nuk del, përveç që fse ma prish mu. Je ki imunitet. Edhe lullu. Ne se një popës. Ani, po po, a mo do me thonë që jena dë. A po qashtë. A se se ki kërë, a se ki me, a diso shpegimet ki me onde, hajde shkoni. Pi shpetu i edhe anglisht, pe. Jo, jo, jo. Që ku t'kalo i mailan? Anglisht tuja. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V X Y W X Y Z. Mirë ka thonë, domethënë. Po po, jo jo, se çre, kë nuk i kanë veç na i kem 36 shkruajna. Po. Po, pse i ke thonë Y Y ajo nuk ka rëndësi, është rëndësi që ti pi di cila gjer, më është se edhe amerikanët vetë se dinë. Mirë. Gjermanisht, ta fote. Gjermanisht? Hajde gjermanisht. A, B, C, Q, D, D, A, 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 fore, fore. Qa kompaj më në... Qe, qe, se dhe shta vjë mështë. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, S, T, V, V, X, Y, Z. Valon, valon, gabim. Hecë të ka full gabim. Kesh. Se, na jem përparimtore këtë të ratë. Ja këna ngatru, ja këna ngatru. Na dim gjermanishtën e gjermanve, jo dinit gasërbajtina. Spisë të dojtë, spisë. A jam i lirë? I lirë je. Qëfa i lirë të ka jypë shmimi, ta shi shtrajtje, pej sonte. Masi, po këthejem të gabime që i bojim, me kalëzu që kjo është reality show, edhe është i vërtet, pak u gjo, atë ditë kom donë përgjigje gabim edhe unë. Kur? Për të Eltoni, sepse kom thonë që kryeqyteti i Gjermanisë është Boni, e jo Berlini. Edhe kom thonë për Hagen, për Hagen prapi kom e dyshet e mija, sepse Holanda i ka dy kryeqytete, një të letrave ka Hagen edhe Amsterdamin, aty nuk e marë si gabim. Po gabimi ka qenë sepse kom thonë të Boni. Nuk është gabim jemi, asë që se dijune i shkollës apo i pashkollës, sepse dhe në vitin kur është bashku Gjermania, kryeqyteti Gjermanisë ka qenë Boni. Unë atëherë kom su në shkollë që Boni ka qenë. Masi që në bashku Gjermania, dhe shka si apo të avnu veshin për Gjermanis, edhe s'kom pas punë, atë jemi ndresh letrat, kështu që nuk e di që ndru kërqytetit, ashtë sa hajë ndrojnë Gjermanë kërqytetit edhe ata lo qështu, po lujshin, s'përreshin. Kështu që e dim në ata shë është Berlini, edhe që ka qenë për para Berlini, qështu është ku të punën me hartat vjetra. Një shkon shku një fashkau të Një një i më rinë, a i një i thëtë, ku më ardhë me të kalëzu si ju gjethin i konë, i një anku që Zotis ju dojë juve, thëtë edhe me të aplëcu i dëshirë. I thëtë, shkaut. Thëtë, lype dëshiren, Zotit aplëcën fillë. Edhe, shkaut si shkaut, thëtë, me ma bo rafsh një qytet shqiptar rafsh me tokë. Zërzele, tërmet me qua dhe mi bo rafsh me tokë. Edhe, a i thëtë, okej, fol me Zotin, rafsh nishin. Rafsh Kraljevën. Thot e, shabone më në thash në qytet shqiptar, jo, qytet tonin. I thot zotë i më falë, thot se kok në të punu me hartat vjetra. Kjo është. Edhe unë më falëni se përpunoj me hartat e vjetra. Mirë, kryesorja punë që këmë prish, kënë ndresh një alo dokumentat Gjermania të në Berlin, kina mujtë me hekë montaj, nuk e hekim, sepse dojë me kalëzu që jemi rralë. Sepse jemi edhe na të gabushem, nuk jemi të pagabushem. Qika, a ju ka hinë qefë sot dhe, sa me di? Që është mundu në dishka me bo? Që në mirë me vëmendit.
Falni më. Ja bëni një koment. Sot kesh pas kanë ngu, hes ka kanë të fol sot. Falni më ndaj sen. Sa më di kalon pa tekst për çato aty çto. Wow, kalon pa tekst. Ashta e kanë po epizodin që kum thosh shastris në masinës. Ashta për çata më kanë morrë noti. Në rregull, Elton ke mungu javën e kalune. Ka mungu për një problem që ja theti. Edhe jam këtë javë. Po do flas pak më mrapa. Do të flet pak më mrapa. Po. Po, këto mungesat e cilat momentin e fumit nuk bohen, jo që në nxirë neve si emision problem, mos bohet tabjat, adet dhe zakon për të tjerët, po kisha pas qef që me i dit në aspaku për para më në përgatit, jo kështë vinë këtu me tonë moment fumit, ka thonë, ma keq është që ndërkohë kanë shpallë pëlqim për vajzën për cilën kjo ardhë special, ka pëlqime këto? Po, di me, di se pash, po nuk ja prëndësi fare si... Kuj si e përëndësi? Po ti je ka shprej pëlqimin. Në falë valit, se thashe ti. Po ti djohëllit, po të vetë. Mirë, pa, do të mbon takimin ti me Elhamin, jo, apo? Jo, së maj takimin. Nuk do të mbon takimin, jo. Pse? Po, Elhamin është si aeroplan pa bish, kuptonë, do më thonë, shqyës, nuk kam qef ma të vazhdoj si takim. Do më thonë, mo nuk ti ki thonë që i ardhë vesh për Elhamin, ta është pas këndru. Po, janë disa mua bete që kam falë me Elhamin edhe nuk... Kini falë për i vaqë, qka e në ato mua bete? Po thash është shumë e luhatur, nuk e din domethënë as çfarë donas. Takim 2 minutë shfill. Thënë të cilat na sidim, Elhamia edhe Eltoni në mes. Elton shprehu. Çka të ka bënë nervoz? Nuk ka bënë nervoz se me ato me ne s'ke punë. Ë, si kalove? Mirë ti. Kalove? Po tash ti din gjithë muhabetet. S'ka nevojë me diskutu shumë. Ishte duke fal, më the kam pëlqim për ty. Flisim me kastriotin prap, apo jo? Me kastriotin isa prap, jo, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Pse rrenë me? Nuk jam të rrejt, njeri më ka thirë, më ka kalcu, për shfar arsye nuk artë marë në emision. Kur gjo me shumë. Nuk folit me kastriotin? Jo. Seriozisht? Nuk foli. Ua, pësë. Momentin që ka dale për emisionit nuk kena fol ma asë. Si e fol ma? Jo, vetëm që më ka qu snap, adhe i kum që kur gjo me shumë. I ke qu snap? Po. Kaq? Kaq. Po nuk di çfarë të them, po rren. Nuk jam të rrejt. Po rren, ke çfarë? Nuk jam të rrejt o njeri. Nëse i thu dikuj po rren, duhesh me kallëzu fakte. Jo, ne pi telefonin, hap telefonin. Nuk kam fol. Hap telefonin. Por çfarë me hap ti? Hap bisedën e fundit. Me kastrioti, në Instagram. Në Snapchat. Nuk e kam Snapchatin. Ah, kam unë. Po. Edhe nuk ruam bisedat, nëse do në Instagram çfarë ti çes, pa problem. Se do me thonë që i kisho në Snapchatin tëtë? Jo. Po pra e kisho? Pa një mirë. Po. Që do në me thonë tjetë? Aty del biseda të që. Nuk të regohet që ke folë, po kisho folë. Par... Une po thamë si njëri që vetëm ka qu snapa dhe i kum qu snapa, kur gjo ma shumë. O Elhame, faleminderit shumë. Por qa? Nuk du të vazhdojmë o këtë bised. Okej. Okay. Pak e pak, pak jartë për mu. Ose për. Valon, s'ka mujtë me kuptu ti Nejsan? Valon, unë në spedita shakan këtu me zveti, dhe që Eltonin që ose i thot kësoj, jep akuzat duhet me gjithë me qita dhe fakte, qëfar fakte. Se ta shti mund është me thonë kësoj, zdi që a keni josë, se se mora vesh mirë se nisha, për në që ose thu që kjo ka fol me kastriotin, du shme posa dhe fakte, a që kam folen, a për shka? A moni që në vetë a mujnë me ta shprej pëlqimin, a mon varo t'i kërën e pëlqen? Hej, më falë, okay. Në të një vaj, tha, veç snap më ka dërgu dhe i këmë dërgu. Po. Kur tha kë hape bisedën snap, ti tha, jo se kam snap. E këmë bloku snap qatë. E kruhu snap. I thash në qovë se do një Instagram ta kalcoj biseda, ne prej fillimit edhe në fund qaqë. Falë, para herë këtë emrin, falë dëse. Para nuk e di që lidhe këtë i herë me këtë... Bisedën. Me zo pak matë madhë, se gjithmonë po kemë probleme ty, nuk po të nëjmë në ansalë. E para, që lidhe keti me këte bisedën që bërë nëzës, s'po... Qëfar lidhe kam, kam pëlqim për... U dha marë, la, e ku e ke, vazhdo. Për qatë deshta dhe me ditën, qëfar? Ti në qofë se... Pa jo, për deshë, se jepë logaritë ty unë që me ditë, për urë dha, e ke, e ku e ke... Fakte. Ti mundesh me konjë ja ditën, po ti mundesh çdo ditën me jap akuzat, ti na dush ton e mu, po duhesh me qit fakte vëllai, që atë mundam me të besuas, këtu me fol ti mundesh me fol çdo ditën shka dush. Po ti mundesh të fakte. Mergim jam unë. Ça jam? Po amon. Edhe mos mirë na me ti se. Me mu, po s'merr zot me mu mor djal. Nëse ta ka thon fakte publikun. Po? Për publikun,
këta mërgimi, se ka pas diçka personale mes... E kanë të drejtën e shpresë, për momenti që ju thomë që ka me ndoni gjithë, e kanë të drejtën edhe vajzat letë nga tregojnë për këtë njërë se shka të ndodhë. Ashtu full Luani, Luana do me full diçka, po veç e po të... Jo, jo, pri, e kryta. Okej, okay, dikush tjetër? Po, Grek? Se, për tete, se, sincerisht, nëse ka ndodhë kjo, që Elhamja ka vazhdu mas... Pas asoj që ka deklaru pëlqim direkt Eltonit që orë prej atjetë për Elhamën, nëse kjo ka vazhdu me kastriotën atëre i dhot drejt këtina. Amo, apet se apet përthëm, do të me pos pak për publikun argument fokë. Të mi pos fokë, të shkur të shë, po... I thash më vlatë hapi sa pshatin, nuk e hapë, që t'i bëjën të shi? Në u pësirun. Pa ta, atërët marë kastriotin, ma qoj kastriotis i në shotë. Ani që Instagramin tha ta kalzej, së është problem. O, Valan, më nëshë marrë kastriotin telefon e pita, ki fëll me Elhamën, thoi. Jo, nuk është këtu, nuk muj me qka keni bo jashtë emisionit, kom tonë, senet jashtë emisionit, jashtë emisionit. Po qëri s'na pshatin e gocë? Po mirë mërë burë qeli, ata qeli bre Valar. Po jo, s'ka nevoj me qeli, qëfse është të thonë këtë që është ashtu, mu me shme pranu. Po nuk është ashtu, se s'kun fol me ta. Unë i besoj që alës njët. Mërë burë tash veç ka që snapa dhe kumë që a kupton ti. Okej, apo insistën me vërtetu? Po pra, po. Snapchati sirun ama screenshotin e kastriotit. Tregu ti. Tashi? Po. Kastriotin? Jo, jo, tha kom screenshotin ta përshu. Kastriotin! Tha të më qoj kastrioti! Okej, le ta qon kastrioti e folim për nëherë tjetër këtë punën e faktit. Qysh po e vlerëson në Antigon? Kjo mu për dëqysh si pak... Nuk e pyta bashkë kështu. Edhe nëse ka folë. Unë mora vetëm shembull kastriotin, se të shumë zdo nxerë gocën, keqë burë dhe me të regu me folë prapë, këptonës? Po, edhe nëse ka folë, ka mujtë me folë si shoka, po dënë si konkurenta që jena, mujna me folë normal, shështë në një tjetërin. Unë e mylla të që kisha, këptonës? Nuk du të vazhdoj takimin më kaqë. Nëse ka pas nëjë muhabet që për mujtë nuti, ki arsye, nëse s'ka pas nëjë muhabet. Po janë dhe shumë që nuk mundën më thonë këtu. Se veç pi folë edhe s'po ki fakte. E po të mundësin e lëtonë aty me u shprejt, i ke pi takimit. Por e të ndjeri Snapchatin më thjesht fare, pëse duhet me... Snapchat nuk ruan, ojnë dëruar, në Instagram nëse kina i fakt, nëse s'ki ma sa akuzo kërkan. Po na... Por no? Me folë, se tashti Eltoni... Me zoomat madhë. Po, deshta me folë për Eltoni, se unë shumë djeli mirë, po pak Elhamja i ka fojet, se nuk përdu me cek e emë në këto. Kë Elhamja me kundër kandidat, ka shku ka banu më banes, e për qëta nështë ta ka gjelëzu kë. Me kundër kandidat, qëto, të Eltonit, edhe... Me kundër, s'përdu me cek e emë në, s'përdu. Po, fuje mërbur. E, s'përdu. Vish për jashtu. Është nevojë me cek emna ju. Vish për jashtu është për një herë që se prej kandidatet femnës ke shku aty ke shku aty. Po ka shku, edhe më pas shku ka shku. Atë është gjaka, tash kë goto po kilometra pe shipnisë për këto. Samet, Samet shumë jep pa bambetun në krye shumë katonor. O Samet. Samet hera po në fund që femnë kështu. E ç'a intereson Sameti ç'a bën kjo një private? Allah. A ki fakt nëse ka bujt kjo dikon Samet? A ki fakt që ka bujt Elhamja dikon? Po që te fakt nëse ki fakt që ka bujt kjo dikon? Po Samet e bën në vërlog, shumë keq që ka të duk veti aty. Samet edhe më kon tash pak. Edhe më kon këto krejt vërteta ti nuk i drejt me përmen këto në emision. Po edhe tjetra kjo është femën. Qysh mërësh me akuzutin i femën o vlonë në emision? U mësu kjo në pendunive. Po ti e veca akuzove pa fokte. Po qysh, vesh pa, qysh ki drejti me akuzu pa fokte, diko? Edhe jo ma me kalu me i këndërhy mes shiftit. Edhe së dhe bunët njëti në gjest, që të fjalli që e thohë me arët për vojza është shumë gjest i ronë, kështu që të kish kujdesë e në tjetër se kësë përjashton të përjashtoj une. Po, veç pak, e dytë epizod... Mos prek moral, jo, jo, a bëtë foli veç... Jo, veç dush me ditë fjallin kërë shënë. Për po, e lëshova shumë mirë. Urna, veç vazhdo dhe do të fol analisti. Për ashtë, po, lulli e dytë epizod, nuk e ka 30 vjetë që po thotë për ashtë e jonë, e vidi? Në rejtë. Po, ju veqone, vëllë konkurant mujnë më të përjashtu po, të thove, ja, ja, thove, onë, te a jaur si gjukac këto atë qysh, s'peti. Krejt, ve atin që së s'prejtu. A ma jaur si gjukac, a se peshe shumë kandidatve pja banje kështu, si me kosh dhe qysh. Jo kandidatve, po unë jam të full drejtsin o jaran. Drejtsin? Unë se jam të përshtru su kushon. Ja, ja, edhe unë jam krejt drejtsin. Konkurant mujnë një moment, mërgjim. Një pak situatën. Jo, jo, një moment. Do me full të shka? Po. Unë e mbazë kësaj situatët që po e shah. Vetë prezenca e Elhamës, dhe më thonë që është shumë e qetë, nuk është që diçka ka, dhe më thonë të Elhamëja ato fjallën që e tha Eltoni, se ajo fjallën që e tha Eltoni është pak shumë e rëndë,
me thonë për një vojtë që më është e luhashme, së më pas takime tjera, po mërëna këtu në dyve më përshë që kanë një afërsi, dhe më nuk janë që s'kanë pas interesim matë malë me zvete, edhe shinë edhe emocionet që kanë, dhe më thonë, në takimin që e patën, po unë me kësha menun që normal në snap që atë s'ko që shme dokumentua jo, se ka bisedu apo s'ka bisedu, po ato gjona për shumë nëse ka pas për bisedime, mund më jacekti para se ki fillu një lidhje me Elhamon, se s'po e dim sa këta është a ki lidhje apo s'ki lidhje me Elhamon, nëse ki kriju një fa lidhje, na pa ka shumë e dime dhe mund më tregu vojzës që ky person ose ky person s'du me bisedu me këta, po këpëtën, se si e në këto ndalun kush me kanë me bisedu. E mëse marrë shumë me akuzu, së kërë Sameti që e tha fjallën shumë tranë e folja. Po Sameti me folja shumë. Ashtë në kesh me... Ashtë e do shkurë të farë lami, ka qef dhët vetë. Qëka? Po së më latë të atë me kërë? Qitash i bje pishmanë, kur tomë qitash i bje pishmanë. Thash pra nuk du të... të tacënoj fermën dhe unë me folë, si që foli Sameti në atë mënyrë. Po po të themë troqë farë. Elami ka qef dhët vetë, ashtë dhe rion... Sa të ndaj menjën e lamja, më ka qef mua për tjetërën, që që më mire mjullë që të shqipë. Ty për të gutët... Me sa gota ke qef? Si? Me sa gota ke qef me dalën të kem? Për sa dunë? E po, pëse akuzamë të... Po ti qa kemë, i gotë? Vajzë, jam edhe unë prekem këtë tim. Po pëse prekesh ka shumë? A dhe shnajna, gabim, jo djanë këtë perfekt jene. Po, urna? Shëndres, farë. Jo, mu më pyti, nuk je moderator. E më tha, bo një pyte i thash po, nuk e më thu që ndresë, urna. Në të kam qartë situatën mes Elit, po kjo ku ka ardhë është deklaru për Elin. E thash për cilën vajzë i të nejtë këto? A po të prish pun, dy? Urna? Po të prish pun? Për qka? A po të prish pun, po thotë? Jo, vetëm se jam shumë kërështarë me ditë, për qka i të nejtë ashtë këto? Së po du me dhonë përgjigje. Nuk do me dhonë përgjigje. Urna, Grek, Antigona në fund. Dhe është ta me thonë qëndrezës se gjithmonë kur pa akuzojnë për thëtë ju djemët. Mos ka akuzojnë ju djemët, ju djemët, për thuj kjo kjo kështu kështu. Ko është ju djemët. O, jo, a e normën para gjiku këto? A e normën para gjiku këto? A e normën me dojnë të kemë në gjiku këto? Kush para gjiku këto? Ti, ju djemët. A po kërëtës në të prejkë, po po kësënë që në mu përshkët të lakë. Po shuj më që të soj që atë së mëta me kështë. Po qësona për të nësë më shtë në dimë nësërë. Veç shuj, veç shuj. Po shuj, e shuj, e shuj, e shuj. Po Grek, po lejemë, po të rëmë, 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 po të rëmë. E, për që kënë fiksu me këte fakte, fakte, burrem, e tha njani këtu të që gjithë? E, po tash, kështë kiti shkatë? Pse po bani si robotë? Kejtë këtu me frajira shumë na i shumë. Po që fakte shumë, e din gjithë të që i fakte? Kejtë këtu me frajira i shumë na. Kërejtë me frajira i shumë. Po e ke frajira në gotë? Po të akusohen që ki frajar? Jo, se shtë në të tjallë na, ki frajira i shumë. Po pasha zotin e qëndresës edhe ka besima i të rigoni, dhe tajtë për dalim. Shumë e vërtit, edhe në pajtunë me këtë medinë në elektronit. Po dojmë me morë dhe mendje. Po dojmë me morë dhe mendje. Po, sështë e vërtit. Do të shështë e vërtit. Sështë e vërtit. Dhe sa mos të vërtetuen të kundër të ne e marim për basë se cilin mosh madhure që thëtë po që ashtu ashtë. Shtu që dhe e tash janë thashe theme për ju. Jo. Jo, edhe Vali tha që ashtu njëjtë. Antigon, për njëjnë me... Nuk po di kam janiz, Valon. Ma lartë shumë gacë, për ti që ka me analizu, që ka po pritni me analizu në tash? Ma analizu këta që ka ndodhi, po kisha menu që ti a je përgjigjen përfundimtore Samedit që foli pa lidhja. E mshel gojen, edhe mësa huk kur nuk ka të të vetë kërkush nuk fol. Pik. E mshel. Kur në antikon? Mas pari së përshë, nuk e kuptova pëse Greku u bo nervoz. Mënyra Eltonit ndaj Elhemës ka shumë maskuline, duhet me ditë Eltoni që unë e mësa e di a keni pas lidhje, ose ma spjegane a keni pas lidhje u dy? Jo. Elhema a ke pas lidhje me Eltonin? Jo. Kjo do të thë që ti nuk e drejt, absolut nuk e asë një farë drejt e mi atë së nuk saj me folë me dikanë. Më boni përshtipje te për shumë Greku, më dëshpraj. Pse i dul në krahë Eltonit për diçka që është e pa bazë. Totalisht e pa bazë, Grek, këto jam. Samedi, nuk mund është me kalzu ti ku flenë Elhemja, se Elhemja flenë me mund dhomë. A kuptove? Ajo flenë me mund dhomë. Sa e që vjenë këtu në emision, aja flenë me mund dhomë. Nëse ti thu që unë rej,
Unë e dalë për kësaj studio, kur ma nuk i dalë këti publik për para. Hajde urnan, jepja mikrofonin. A një mjenë nëse flene kështu pa, shkën kje në ikon tjetët për përsteje? Unë e po të thëmë kur është në emision. Ka pan me kry valona ju, se së më natë me kry. Samet, mos më po pykje, shka është me ansima, shkën në kafe që shkën me najtë. Jo, jo, po veç... Samet. Aje konë me najtë i të greki, aje në dashuri me grekina, aje konë në shpi të greki. A di shka e të folë? Qysh beshkajmë të folë? A di shka e të folë, vitë pëse i mashkull dhe mund është mi thoni femnet. Ja, ja, s'po moj me thonë për kënjeri. A di, që unë kom kërka falje, nuk mund është mi thonë njerëzve. Për çka? Nuk mund është mi thonë njerëzve e konë në shpit filonit e të filonit. Po ta, sepse në fund po të fundit, shere, o, vala, vesh, në fund të fundit të gjithë këtu jemi mish me zveti edhe pim kafe me njëri tjetrin edhe rrim me njëri tjetrin. A mos se cilë ketë njëjtë nuk janë. O kry. Unë e po du me dit, kusht ka thonë edhe qka të lutem ka zonë atë krejt. Për çka? Te kush o konë me flejt? Kjo o konë te Petritin, bane, që me bërë. Te Petriti o konë me vojlen. Edhe ka i live me Petritin, që. Me Petritin. Se zdeshta me përmene. Me Petritin me vojlen dhe me lomën. Po edhe kë një re ka po te Petritin të po kilometra i ka djek, edhe mund kisht djek. Orë shumë i prapambjetët mentalitet. Lutem, lutem. Po sa me se të ditë që e të folë, po. Po jam të ditë sa mund kisht djek, te kundër kandidatë. Edhe ti s'ki nevoj me hi life dhe me kalco kuplej nana. Kjo është shoqë që tash me valen, ka qenë të i dashur i valjes, qka është me ansi? Okej në regull. Qysh okej në regull? Okej në regull e folje dhe... Edhe të të në veç pak, se u quga atere për qofe, e përshë që zban më ku, po, kam respekt për ty, po, qka me po? E në rrës, ja, po. Valon. Samet Luç, kam kërkë folje. Po, urna. Po, ja, ja, unë i kërkë folje. Ta ndëgjoj me në mikrofonin. Që e veç për du mi kërkë folje. Hekja, nuk vlen folja jote. Nuk vlen falja jote. Sot premë i falë. Edhe më e mam, as dardis ka shumë të më bëj nervoz që shton emision si ti. Po unë jam. Je më i zoti apo? Samedi në votim, nëse vetëm 51% ju vendosni që Samedi s'duhet me qenë pjesë e këtij misioni, nuk i jap shansas, më thon natën e mirë. Samedi në votim më një herë tash 24 orë votat e juja vendosin në këta dy Instagrama. Valon. Valon. A banë me qëtësu pak situatën? Po? Mas pari komplimente e vajzave, po dokën shumë mirë sot, shumë bukur, po shkëlqenë. Të janë dokë gjithë bukur, po sot diçka ma special. Kjo vlenë edhe për analisën tonë matë mirën, Antigonën, kjo është një grua veçantë, këtë edhim krejtë. Për këtë arsye, kam edhe ka një dhuratë për vajzat, shpresoj që ma vlerësojnë. Ma në fond dëllë një qënë tonë. Kur s'kemi pa, kur s'kemi pa dhërata në mision. Bravo, Tigor, dhërata nga Sameti. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Se kjo është moshkëll. Valon edhe vajzat mas kamerave që janë, edhe ato si kum harue, se këto janë e bojnë një punë të zakonshme, këto publiku në ashtë si shemë, më une kam shumë respekt për këto. Falim dhejt. Eltonio të kopë që dikush tjetër i dha lula Elhames. Jo, pa shumë. Jo, jo, pa shumë. Kruj hund, kruj, qështu? Jo, jo, ku zhull. Ja pra, mrapa kamerave që ndrojnë edhe vajza ekip, një ekipin me vajza kemë edhe organizatorën tonë. Si keni pas, si dini, po sigurisht të lexoni emrat. Faleminderit Mergim për pak që e zbut atmosferën. Qika, besoj që pak po ndjeheni mirë me nga Ilul. Dashte me folë në kilejt. Them drejtën doja të flisja për Eltonin edhe Elhamen nuk kam shumë fjalë, kam për Stametin. Është gjëja fundit fare që një mashkull do të prekë moral një femër, sidomos këtu në emision. Mendoj që e ka shumë gabim. Nuk e di nëse Sametin e kanë vënë rojen e Elhames, po mendoj të kërkoj falje se e ka prekë në moral aty ku nuk duhet. Në fund të Samedi, në fund Samedi kërkoj falje, po se lejova, se nuk vlen ajo. Nuk e kam, nuk e kap mikrofonin pa të thonë unë. Po, pa të le me fu. Valam, dhe kësha pas me thonë një fjallë shumë shkurt. Njerës shumë përshikojnë rete sociale dhe përbazonë prej rete sociale, që më thonë në argumentet e tyre,
Po shumica e komentave apo dhënave që i marrin në social janë false, edhe kom pa shumë ofendime, shumë fyrje nga njerëzit. Në fakt kur erdha në emision pak i ofendova konkurrentët që kanë qenë në vitin e kaluar, po ata pas kanë qenë me laçi mi krahasu me disa prej shikuesve që janë shqiptarë në rrjetet sociale që janë në një niveli shumë të ulët, mund të quaj si banor të një kohë shumë të ndoshta 400 vite para lindjes së Krishtit, po tash nuk kemi çfarë të bëjmë, ata tregojnë edukatën e tyre. Në çdo rast, shpifjet për vete ju urrej shumë sepse e ulin personin, nëse nuk ke fakte është më mirë më dhe me hesht, sipas meje. O shekulli 21 nuk na ndikojnë komentet sepse gjithkush mundet më ul mbrapa kompjuterit dhe më shkruaj komente, po ato komente nuk e identifikojnë publikun ton sepse publiku jon është i mrekullueshëm, janë ata që gjithmonë na përcjellin diku rreth 5 milionin në Facebook, diku rreth 300 deri 400 mijë në YouTube, e mos folje edhe në për gjitha shtëpijat ku ekranet televizive qesin po, First Channel, që do të thotë jenë me miliona që na shohin. Veç nëse mund ta ceki, domethënë e pashë ka pasur shumë ofendime ndaj meje që kanë thonë disa njerëz që i kam ndihmuar bile kur kam punuar në zyrën e emigracionit në Francë, kishin shpif, ky është azilant, nuk ka letra, nuk ka në shtëci franceze, e për ata thash vetëm ta tregoj pasaportën franceze. Kjo është një prej shpifje, domethënë që deshta mi shtyp, edhe mi thonë njerëz mos të shikojnë shumë ata që komentojnë sepse shumica janë njerëz të dëshpëruar. Shikaj pas ka letra djali. Pas ka në shtetësin franceze, urna, tal. Unë deshta me ndërim mes Elhamës edhe Eltonit. Unë kom besim shumë të plot të Eltoni, se Elhamja po këshyrë me hangër shkurt në dy pjata, edhe kjo është tipike e vërtet që ka thonë. A është e vërtet Elhama që ti po këshyrë me hangër në dy pjata? Unë e s'me kupte këta penisën ma abetin në speqen të rinë fundë. Jo, Elhame, ti gjatë kohës sot ka shprej Eltoni pëlqimin, ky ka ardhë ekstra prej Shqipërie për ty, edhe ti ke vazhdu komunikimin me tjerë. Me kanë kumë vazhdu? Mirë, mirë, qka ka që ka ardhë ekstra? Qka ka që ka ardhë ekstra? Kush ja ka garantu që ka më qenë Elhamja e tina? Antigon, me qëfar garantë se ka ardhë? Nuk e ditja e ke për cilë Elhamën, kjo gjatë gjithë kohës ka postu foto me Eltonin. Ka lidhja, jo hitë spa. Kom besu që këta dy janë në një lidhje. Unë e vetë a janë lidhje, më fanë që nuk janë lidhje. A mu më duke që kjo është femra tipike që rrej me këta, e të njëjtë në kohë, jam baran propën mas shpine edhe e gjunë varë. Talë, qka i ka garantu Elhamja në momentin që ka ardhë Eltoni që po unë e jam e jote ose unë të kom zgjedhë? Ka thonë, ka nisë më në pëlqy, ka pas dy takime të dyti ka ndështu, për takim të dyti ju ka lëzëj pëse ka ndështu, sepse Eltoni nuk ka ardhë ditën kërë kemi caktu takimin, jo pëse Elhamja s'ka dashtë, e dihim këtë punë, edhe Eltoni që ka përshtot dita martë, ka thonë vi, nuk ka ardhë asë javën tjetër, kështu që ndërko, ka pas edhe pëlqime tjera, ka pas edhe zhvillime tjera, përbes tash na nuk përdi qka, na shtek që kur ta mshelim emisionin, mi u dhonë tonëve ka i qelës qikave dhe ju mi më shelë qika dhe i tajtën tjetër kur gjërojim. Jo të pak të në kjo u hudhë mas Eltonit që është fillim. Postoj, gjdo dy orë, postoj ke foto me Eltonin. Nuk e tipë se për e zgjasë një kaj shumë, nuk du takimin atën e mirë kaj që thjeshtës. Jo në rejku, po vetëm dhe ishtë amë në nëvysës. Me i dhonë në shpjegim se cili dhe? Do me dhonë shpjegim se po mundoni me ullë poshtë, që e përmëndonë? Jo, të është analiza jute është shumë e... Vojz, apo të fejun, apo të dashër, apo diçka tjetër s'ki asë një arësujme ullë poshtë një femë. Po për shë ullë, mo? Po e ullë se i thoa, po do në me angër me shumë lukë. Qaj me ati... Por të që... Rigon, s'mon, s'ki drejt. Se ti ta ka o mundësin, e këmë përstrit, ta ka o mundësin valoni më i pas 6 vojza për para, ti mundësh sot të pak me ullë, nuk është arsia jo. Ullë kërkësh, kur bosh djoli zoti me ullë dy kari ka ofër, të një sekund të kry. Kur bosh djoli zoti me ullë dy kari ka ofër, me pas fejes, atëherë ki drejt, me i thonë pse. Për dire sa si e fejun, mësu arsit. Qëre, respekt për ty, të këmë kalëzu më njove në kalumë analizat e tua shpesh her, jo gjithmonë, janë të kuta. Njëjë si kur fjollë të mija ka njëherë që ja fuskot. Nëse ti ashtu të të regoj të shka, ti e bani misjen tonin,
Atëherë vendosë të jam orë në analista ju. Për ndryshe, valionim ka zemë për këtë punë. Ti si asë që e ullë dikan, asë që e ndryshë dikan. Absolut të je vetë një konkurent. Unë me vendosë, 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 Mëse të gjatë ma të më bete. Kisha pak përfëzime me qka më mirë të dosh me kalu kumë pak me letëze ma shumë. Mëse të gjatë ma të më bete. Me këshyrë felma, o, ty shqiptar, rëmonca. Nuk kumë orë në ty më të ullë këtu, apsër asë nuk... E të nërëj vetë vetëm, ty më të ofendu me asë një fjallë. Nuk më në shkërë përje. Se të nërëj vetë vetëm, së të ofendoj. Më avokat i qikar, se na asë të bëm avokat këti. Në regull, adhërim. Po, Valen. Mu për vejtë e Valen, më kanë orë shumë mësofshë për qika për djemë qamës, për zdo me thonë që këto qëndrojnë, apetin? Edhe figura një femnës në kulit pusht, qëfar dhe së sene me bojëm? Okej. Okay. Kaqë. Jo. Folja dhurimi. Vajza, kom qef me një këtë këtë mentalitet të djemëve që u shpresonë të, nëse nuk falni ku gjo, më dëshproni sepse po pajtoheni me mendimet të djemëve. Dhe më thonë po pajtoj, djemët kanë të drejtë. Nuk po mune me qa me thonë, Valon, për shak se asky nuk puna të regon një arsye pse, atë në karë puna dhe qëto. A vupëtan, të asë cilë i që pa akuzojnë, edhe nuk po ka një arsye pse. Që të pytja të abon e Valon, për që të bame folë, për që të bame folë, Urna. Jo. Abon. Jo. Val. Që të pytja e abon e tit, për qëfar mendime ka kjo pse na? A vëdhen për qëta akuzën? Të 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 nëshe me humanimin të emë, nëse të konvenan, e mbe, nëse jo, mos falj. Da dush. Falim dirit. Menimin të emë. Abon me pak me valen, se dhe më kup, që të mërana dhe më kup, Abon për qika më shpreja ju. Ka ka dhe më të kup mëre? Abon më shprejt. Val. Abon, veç pak, kam një pytje për qika, veç pak se përdolin fjallë frajera e kse, veç pak, nëse keni frajera, kalzeni hoptas, për ju hekum juve për emisionit, ne të vinë qika tjera. Nëse jo, apo vini, po veç pak, Agnes, veç pak. Se përgjësi jem të hullë. O, veç pak, nëse keni frajera, jeni orë me lume neve, ju kalzani. Shko që, po për ty ka tho aja, për këto e për ato. A ke posë kino të hejnë, a se di të Lesë, për foli. O Samet, a na ke po me frajera? Qysh? A na ke po? Pa e gjinja pëse për foli? A ke po fok të jem të dvetë? Jo. Jo, e qka për foli? Pra mëllë e ki tema dhe balë mo. A, ne u kryu në regullë. Qika gjithë, do të mjallon? E la banë edhe të shka? Urna. Po, vështë pak, dash, jetë e fut gëtë, këtë dash, se ka njerë përmënosh me në analizë, po nuk përjep, edhe du me ditë vështë pak, a je psikologa, doktora, shka se diqysh për na ullë kejtëve, këtë dishka full, kësë dishka full. Analizë, analizë i dashurijës, po, i politikës, i dashurijës. Po. Dhe i kuptu dy persona, a duen, a po s'duen. Po, a më të, vështë pak. Së këmorë dhe në të, Mikal, ja, a e bone pytjen tak dhe i përgjigjen, Urna Luan. Veç kisha pas dëshirë me ndryshu pak formatin e debatit. Me njoh pak ma shumë qikat kush janë brenda, më thonë, brendësi, sepse jashtë janë gjithat bukra. Kisha pas jef me pytë se cilën cilat janë pikat e tyrat forta, pikat e dopta, diçka që i bën mund gjumë më nxes me vullnet, më thonë. Valen, qika i motiva njët. Qika pytja është për ju. Po pytje mundesh me ne i bukur dalim ta kem me ty, se cilës. Përse shfarë përgjigje ki, këto veç për stiva, la. Deshta me folë, unë e pak rrëth emisionit. Ta shmoj me të kalzone, pa, apete, nëse kena nëjka kemë të këta të regu krejtë. Nëse me johët me folë, unë e vjetë kam qenë pjesë e Ismailovit në sezonin e porë dhe nashta kam qenë agresiv me vojzave, që ta shtjem të poshë që është shumë gabim se shka këmë bo. Edhe atëherët, në veç pak, që jam të folë, unë, po mësi. Edhe përshë shumë gabime se femnat po ndikan shumë keq, po nashta dhe kanë që dojnë më shprej, po nuk janë të mujtë më shprej, se folaj, i hupin edhe fjollë, edhe unë i kisha kërku folje publikisht këtë femnat vjetë që i kom nashta e vëmë thyrë dhe zemrat me fjollë këshia, se une përshë vetin jam në një pozit tjetër tashti, po jam të po që kom bo shumë gabime, kështu që edhe ju do të me respektu femnat, se femnat, pa femnat nga s'kina ku me shku. O, Ljoll, ku për shë, Ljoll, mësë respektim të femna, vëllë da. A, Ljoll,
ku po shem mos respektojnë femrën aftë. Jo, po, është arsyeja që na po shohim se ne femrën nuk kemi ne kontroll gjë për vetë. Çikës, ajo shtojnë zdivalla, zdivalla. E ka hub kontrollën, nuk e të di çish më shpreh. Çfarë për kush? Çfarë akuzë ja ku më bësh pak më fal? Çfarë akuzë ja ku më japun juve personalisht gjashtë femrave? Po që unë son të mira. Çfarë dështe ti më dit prej neve që na sfutina me kallzu? Rewind. Po ta kushojnë që ki frajer, gjithmonë e morën fjallë na ki frajer. Po pasha zotin e ka, pra ne Rigoni në zgjesë se Rigoni ka shok frajer në qëndresës edhe ka besima i të Rigoni, dhe tajtë e pëdalim. Shumë e vërtet, edhe në pajtonë me këtë medim dhe tonit. Po. Pas ke thonë po ka frajer, edhe unë e di. Po, jo, është akuzë, e ka frajer, edhe akuzë bash. Që kjo është akuzë, se po i thu që ka frajer. Po, dhe pse ki frajer që nga vëshpaka. Po, që duhet me votë është me apru frajer. Atë folin diçka mas i kam frajer, po, se arshën backstage mu lishe për mas, a më zgjidhën ta kem, a më zgjidhën ta kem. Kush, është e vërtet, është e vërtet. Është e vërtet, pa shakë një nga është e vërtet. Kajtë Kosovës, këmë refuzu 3 herë, edhe të refuzaj prapë. E por, është për nga. Rome, cila u konë që to, i ordhën këto, a bujna ta kem, ke shpri, këto, këmë shpri për qenë për ty, ke shpri për e nëmë, o shuj, o shuj. O e që ndresë, mu shkujti mu shuj se kur kushe nuk je. Veç pak. Karikat. Jo mëre me këto zbëjt ake uzë. Po jo mëre, le të përmena njënë që të lyftinë e në ta kem. Po jo shka në vogël je për mu. Takimi ka të bëjë, çka keni në backstage, çka jeni tu akuzuar njëri tjetrin më një herë? Valon pika por pikë që kumor tonë pëlqem s'kum shpreh për çëndresën, edhe s'kum veç pak. Në emision është fjola s'kum shpreh asnjëherë, edhe nuk kumë shpreh. Je famën shumë e bukur me tona të mira. Po pëlqim jam nuk je. Kështu që. Asi nuk je. Asi nuk je. Çfarë vishin sekond, kam dëshmitar. Po. E pas na gonën. Po. Porën. S'di kush u kona tjetër, unë ke thonë. Po. Apo më zgjidhën ta kem, kam e shpreh pëlqen për ty or, ke shpreh për Elhamën. Jo që më intereson se nuk e di. Unë shpreh për Elhamën, pëlqen edhe 100 herë, apo vetëm se është e bukur vëmë ato natë mira të ka dhe shpreh. Nuk je karakteri jam Lushka, nuk je. Apo mos u drejt, çetso, mos u drejt. Apo më lan të fol, apo më lan të fol thash, apo më lan të fol. Urna. Apo më lan të fol. Po, vazhdo. Vazhdo. Mos u intereson ç'i shpreh ti pëlqen për çikat, se këto janë të bukura për mashallah. Po shoqër. Asë që mani nuk kam gjelëzën ty, nuk gjelëzën ty. Edhe? Jo orë që ke thonë hajde bujna foto, unë kolle a ne knej. Së është e vërtet? Kres, së është e vërtet, gjoj foktet, foktet. Po që ishme ti gjitë foktet që ti, unës të ku me ngjizu, se unë nuk mëj me ti ngjizu ty. Nuk mëj me ti ngjizu, se më mërë edhe goja. Të mirët vala se kur t'ja fut, vesh hajtë këtë të mirët. Foktet gjoj, vesh pak foktet. Vesh një sekund, unë Allah nuk e bëj be, e raj shumë kërë. E unë e bunë Allah mbi që ke thonë. Ndi të suë, dhe shka s'ku bojë njerëzit të pësëm, edhe s'ku besoj ty. Po ti e qaj, pro, ti e qaj që e bënë. Val, ku i tha ka frajer, tha unë s'kom fokte, tha po që e di, edhe si si dha fokte. Edhe kjo për të ty që më ki thonë, po ti pithua ki fokte. Po vla, altini ke pak marë që të frajer e vetë. Ja kini as kini fokte. Pa ke altini marë që të frajer e vetë. Edhe vetë e kam prezentu është pak, shoqet e tua e kam përmend që të që je në lidhje me Altinin. Shka po bërtet një bret, po qka ko me bërtit bret, qka ko me bërtit, a kështar bajote. A është Altini frajer jëtë? Ka qim frajer jam, nuk kësh më frajer jam. Nuk kësh më frajer? Jo, tri vjetë ju po një dje. A duhet kjo me vujtë për që e ka pas frajer dhe kjo thotë se kom? Jo. A kini shefun mi apru Altinin këtu dhe mi balafashu dhe me pa apu bot loj? Po. Do ta shqyrtojmë këtë punë. Atëherë edhe famrat e këtyre që i kanë pas, ja u bim këtu, ajo në hala me to ajo. Po na tash pianisim, na tash pianisim për bim këtë që kanë pas famrat këtu. Po këtë kalume që i kena pas për bim në emision edhe po këqyrim, a jena hala me ta as jena. Nëse na vim famrat tonë, që të qenë përni, nëse na vim sikur këtume që ju kanë orë. Mësë me kërë kujta e në, mundoni me fitu na i takim prej njeve se delni prej emisionin. Nëse na vim famrat tonë, që të qenë përni, Për, për asë... Fërna, si kur frajeri, ish frajeri, po kësoj që gërë... Jo e sërë shruat, pyqja këtë është... Për asë i djollë nuk... Për asë i djollë nuk... Për asë i djollë nuk... Njërës, njërës... Për asë i djollë nuk ka dollë që ko fërme në dikosht të tonë... Njërës të mirë, ta shërojmë një zemë... Ta shërojmë një zemë... Për asë i djollë që ko fërme këto... Hajde fal. Po për çika ke të fol. Çfarë vendron fjalën? Çika po doli që kanë frajer. Po kush ka frajer? Çete. Kan don. Po çete ka kanë frajer. Hajde. Po çe, e pse? Çe për ty ka thon aja. Po çka? Hajde valla ti cili më kushtron çfarë bën? Hajde. Ja, ja, cili më çamoj kur kuj. Nuk pas kontakt me qendresën. Nuk qendron kjo kur çish. Nuk qendron. Unë kum kontaktu ty tre herë. Definicionin e frajerit. Takimi qartë, nëse dy vetë jënë të martun, edhe kanë lidhë kunor,
edhe ndahen, edhe bojnë divorc, ata janë të ndam, nuk mundet me thonë e ka grunën shpe. Janë të ndam, ekziston letra dhe janë të ndam. Qysh ka ndodhë ty ose dikuj tjetër këtu, e pletë të tjerë. Por, nëse e ki pas dikon fraerë, si kjo që po thotë e kom pas, apo thua kom pas 3 vjetë dhe nuk jam. Nuk ka nëj letër që shkon të në ti edhe i thu, që si më do me fraerën, se pro mu për lama dhe si mu me ta. Alo. Burotin kjo, Valen. Valen, nuk qëndron e vërtet. Nuk jam bashkë, se unë e kum pas kontakt me qëndresën, nuk është e vërtet kjo. A me thonë jam bashkë pa pa. Apo mund si që të cije. Nuk unë vjen këtu të emisioni aty, edhe me nejtë bashkë, me, apo këpto, nëse ka posë rastë që këna nejtë, edhe me tavolin bashkë. Jemi, ta shini të përzi konceptin komplet. Alo. Bali. Qëndresa. Rigoni në votim. Rigoni popol pa. Rigoni në votim. Nëse vendosni 51% mes me majtë rigoni del për emisioni. Tullu atë. Ullu. Ullu. Pa mikrofona e një djemë. Qëtësa, hoj. Valam këta e shinarë dhe më të regu më angupa këtu jo me fitu na i takim fineve, o bla. Marketing, këthejemi pas pak. Atëherë mi këtime pjesë në dytë emisionit i falendrojmë sponsor tonë, ata cilë gjithmonë për kujdesën që këtë emision të ketë mbarë vajtje financiare. Sa ma shumë që ata në ndimojnë, në ndimojnë atënve, ju ndimojmë si publik me pas këtë show offer, po edhe ju përmes blirjes të këta sponsor edhe shikimit të shërbimeve të tyre, ju ndimoni ata biznise që ata me vazhdu të na, në me vazhdu të ju, e ju me vazhdu të ata dhe që shtu me ratë, nuk nalet këtë cirkëll. E falendrojmë shumë mas pari sponsorin ton Opal Dent, një klinik kirurgjike dentare e cila gjindet në matin në Prishtinë në rruga C, ofrojnë gjitha shërbimet për mbjelljen e implanteve, rregullimin e dhëmbëve. Sot po e reklamojmë Dental Spa. Dental Spa është ky shërbimi që jam të kryu unë, është pastrimi i dhëmbëve, një si kur shkon në një bajë, kështu që trupin që e knaq, ajo ta vën përmishin e dhëmbëve edhe për pastrimin e gojës Dental Spa. Po shini pra që dhunë e kom kry, kontaktoni mjekët në Opal Dent edhe do të shini se çfarë shërbime i ofrojnë. Faleminderit Opal Dent. Ardi Dekor e cila e ka zbukuru këtë studio me këto shtylla të bukura, me këto dekore për mbi 1000 dekore në Gjilan dhe në Prishtinë, aty në Topane i kanë të gjitha artikujt dhe katalogat, ju mundi me shku me pa, këto janë punime nga gipsi dhe nga stiropori. Për ma shumë numrin e telefonit veçini të pa, apo hyni në faqën e tyre në Facebook, edhe për ma shumë i merë në informatat. Faleminderit edhe Ardi Dekor. PFP, punojnë të gjitha kirët aksidentume, gjitha lojet i bëjnë gjamat e zi, jenë mekanik, ndreqin karosëri edhe bëjnë tuning, pra shtimin e PS-ave, rritin e fuqisë së motorit, të gjitha këto me një shmim shumë të mirë, ndërsa për shikus të It's My Love-it, ju kem thonë, sërë që shkoni dhe thunë, jemi shikus It's My Love, i keni me njëherë 10% zbritje. Kjo është adresa ku ata gjinde në Zvicër, po shini edhe numin e telefonit, edhe HFP është ajo që juve ju vynë për kërë njëj. Faleminderit HFP. Kemi një sponsor të ri, është në Selimi Transport. Të gjithë ju që doni nga Evropa me bart, mall bojnë transportin e mallave dhe të veturave. Blenin e kërë doni me prunë Kosovë, bëjnë transport prej Gjeneves, bëjnë transport në Kosovë, në Preshev, në Shqipëri, bëjnë transport edhe në Zvicër, në Gjermani, në Austri dhe në Francë. Në këtë numër të telefonit, i kanë edhe këtu në Emshir, ofër gardenit edhe zyret, apo edhe përmes informatave që i kini këtu, ju mundi me i kontaktu çfarë do lloj transporti në Selimi Transport në Lansi në Gjenevë, në rrugën Rue de Petit. Rruga vogël i bje, i të vëzhë dhe vëzhë. Pa? A, thash mirë, a? Petit bërë, i thëjshin i fa keksi vogël, keksi vogël. Petit i bje, pa, vogël. Maca vogël, petit bërë.
E falendrojmë edhe Miliona Estetiks, ata që gjithmonë na e zbukurojnë ftyrën, na e zbukurojnë gjyksin, na e zbukurojnë kretë. Muj më shku me bo në Miliona Estetiks edhe mezoterapi, muj më shku me bo edhe shumë shërbimet e tjera të cilat i bojnë kështu me hek vjamin, me shkri vjamin, me ndresh ftyrën, me fry boost, me odok ftyra edhe trupi ma fresh, po edhe solarium ma modern. Për 7 minuta hinë solarium si më konë 2 avdit në deti. Faleminderit Miliona Estetiks. Në vaktin më të mirë takimit të ndëprej me misionin, sepse po bëhet një farë gjurëltie kur po marrin krytë të tënë me folë, nuk po i gjindet fija, paka shumë ta kemi të qartë. Momentin që kandidati thotë ko marrë me gjithë dikon edhe nuk kom frajer, nuk kemi intereson që ka thunë jo, a ka, s'ka frajer. Ta kemi të qartë. Disa arsytimet e tjera të cilat gjithmonë po i gjeni këtu, për shemë si greke që thapë se ish frajeri apo frajeri vetë për vika në mision, sepse ajo është Altinia, përmandem. Altinia është ish kandidat tu, nuk vje veç Altini, këtu vje edhe Brati, vje edhe Lemi, Vino dhe plët e tjerë, e thapë se s'po vje gruja eme, sepse s'ka qenë kandidata, sigurisht. Ta kemi të kjartë. Dyrë të televizionit që në qelë, edhe bashkëpunoj me të gjithë ish kandidatet, si që kemi ganën që kemi organizatorë këtu të emisionit, edhe gjithmonë na e mirë mban regullin këtu. Djem, unë s'po du me folë ma tepër, po du me dalë në analizën e takimit që ka qenë, kësha pas shef me pas një farë mirë kuptimi me zvetë, jo ma hini, jo më prejke, ose më prejke me pas regula, mos me angus njërvat njëni tjetërit, se nuk arrini më bo ma të pamshëm se ja angus njërvat njëni tjetërit, ta keni të kjartë, prit, edhe unë e mora për bazë fjallën e Eltonit, kur tha, ta shprimendimi tam, tha, s'po më pëlqen që ka full me tjetërkon, ju dulet krejt tjetërkon. Si pëlqen, se ka pëlqimin këtu, ku gjo kërkuj, nuk ka me ofendu, që shpodini me ofendu, veç të binë sy. Sepse, këto femne në këto. Këshyrni, mirë. Tash, se cili me ka një fjallë. Ka femna për cilat ju rini këtu, apo s'ka? Ai që thët ju, del për jashtë. Urna i pari. Ka femna që të po, jo. Normal, ka femna që po, po tashti, që tu që po, po flite që ka frajer, tashti. Aja të shka me po? Dhe më thonë jo. Shka, jo, jo, ka, ka, që qërë ka në ordo e këtu ka dito... E mshel gojen. Ka ordo ina që për shashtris në masoj. Okej, që për shashtrisës. Tal? Valon, unë... Ke interes këtu të këtu femna, apo s'ke? Këtë harë që deshta mi janë shprej që ndresës një takim. Nuk ki drejt me zgedh, ki drejt me kalzu, ki pëlqim. Po, kom pëlqim edhe du mja propozu. Super, a dhërim, ka këtu qikat të cilat të pëlqen? Po, Valon, o lenjo me gjosht atë në. Okej, Luan, ka vajza këtu të cilat pëlqen? Po, krejt, vajzat e në të bukra, këtu dhe me thonë, nuk e kësha anashkallu një takim një aftues me asë njërën për tyre. Nuk i probleme pëse në këto vajza? Qështa? Nuk i probleme pëse në këto vajza? Jo, absolutisht. Gek? Po, për dhe sa jam këtu pu, për krejt jam i hopën, Valon. Dhe me thonë, një interesun për gjithas. Elton? Po, po. Ka? Ka. Ka. Val? Po, janë 4 vajza. Janë 4 vajza. Po, Valon, ka bolse dhe kohë dhe i shola do të ketë gjithmonë. Normal, Valon, këto janë arsyja që jam këtu. Për gjitha? Për gjitha, po. Bravo. A moj me folë diqka, Valon? Po? Po du mi vetë që ta djemë që tomë, e po atë rastin e Petriti që ka qenë ma, thuja se ma avangarda për të gjithë djemëve këto, edhe aj nuk e ka leju femnën e vetë me nejtë në këtë emision, se Valja ndoshta kishtë nejtë, po aj ka insistu që të largohen. Tash po du mi vetë këta djemë, a keni pas femën nejherë? Sigurisht kanë pas. A keni pas, po. A kështë lanë një femnën e ju i marë këto në emision? Jo. Jo. E pse mendoni që gjindet një burr diku shqiptar, shqip folës që e lën femrën e vet marr që to mendoj përball juve? Ka gjithçka antikon. Çish? Ka gjithçka, tuli fanjer, që nëse na ket njëjt, dikush e lejon ato, open mind. Unë e kisha leju valën, s'ka problem. Arsyja pse e lën? Pse e kisha leju? Pse unë vetë pse? Po jetën e vetën e tamën, atë. Me siguri e lejon, po pse? Mundet me konë qëllimit që i bashkën dy njerëz në një pikë apet edhe zdo me thonë tash që unë mësë me liu ato asa e mua. Ti e këshelon tonën? Po, e këshelon. Ti e këshelon. Marë me gjithë dashni këtu. Ti me në e shpimi këqyrë në televizor? Ja, është e ja. Po që është të pibjana vlo? Si të kuptu pytjen? Jo ish femnen, po femnen. Je kinje të dashë dhe i thush ka lupe një dashunin në emision. Jo, në përderësa e kësha po femnen. Si e kënë të kuptu pytjen?
Po ka pas raste antikon që sigur ajo kandidatja në epizodë të parë që u konë. Do me thonë të ashtë të spëmbojmë i përfshi krejt, për ajo i ka pas ato, në fakt, dalaveret e veta që i ka pas me atë ish burin, për që ata për thëmë. Ta kemi të kjartë një sen. Ta kemi të kjartë një sen. Gjithmonë, produksioni e mban të drejtën ekskluzive në dyshimet. Po sqarojmë një herë për gjithmonë edhe mo këtë temë s'du me ka. Te kandidatja parë që fole, përgjigja saj ka qenë që kur është paraqit, nuk ka pas lidhe ma djallë sepse veç jenë kontë ndonë. Ka ardhë me gjithë. Momentin që aje ka po, përgjigja saj, momentin që aje ka po, a ju ka afru, ja ka falë që kanë bo s'di gjo, edhe thëtë ne jemi bo bashkë. A do me vazhdu në mision? Thëtë nëse edhe ky vjesë ndryshe jo, i thojmë jo edhe që ka që kryet ka punë. Po prap fjalla përfundimtore i mbetet asaj, kom ose s'kom. E dyta, po dalim te Agnesa. Agnesa kur i kanë thonë që je, edhe ki frajeri njashtë, kjo këtu publikisht ka thonë, kam qenë në lidhje, nuk jam. Një ave kemi dënu, sepse, neve na u ka dasht me e po, a ko, a s'ka. Dhe më thonë, momentin që kem pas na dyshime, na kem largu, dhe e so, tash kem marrë një përgjithsi prej dikuj tjetës që nuk ka, edhe kjo ka thonë që nuk ka, edhe dhe në momentin sa mos ta zbulojmë, kjo do tjetë këtu. Do tjenë edhe të tjeret. Pra, mos i sulmoni veç femnat, se me bo me hi produksioni dhe baba, me këqyr ka ju, nuk na dilni më të mirë. Shtu që, Instagrami falë që ekziston, muj me pas mua bete edhe për ju, po ato për ne janë thashe theme. Ta bojmë lojnë që shduhet, ju pëlqenjë këto qika rrinin e mision, si ju pëlqenjë, kërkush me zosh ju ka pru. Jemi të kjartë, qika, urdoni, keni dishka më shtu? Jo. Jeni të dëshpruara nga trajtimi i djemve, sonte? Po. Të dëshpru... Kjotësisht. Përveç këti djallit të që na jepi, na dhuroj lule. Asë një s'ken ofin të të shkofin. Tani dhe një një përfin. Edhe nuk e dip se ka djem, nuk qyrin me fitur. Kej qaltes hene. Djem qika, djem të fol. Unë kisha thonë këta ma shumë me luftu për neve, me fitu na i takem, do me thonë me neve vajzat, se më rrin janë me tjetrin ose me ofendu, se nuk arrin i kur gjo. A jemi të kjartë dhe tash? Kur fulla, unë fulla vesh për veti. Po. Ashtë mbajt një takim. Takim të cilin, na supozojmë që qëndresa dhe kem supozu që qëndresa dhe Rigoni janë veshok sepse njoft jashtë edhe që nuk mundet me pas dhe shka ma tjepër. Kemi sistu që ajë takimës më bua, kem bo takimin, ka zgjatë shumë shkurë të kanë bo në badaf, se shini një minuta dhe këthejmë studio. Sa vone? Kujet të mërës? Shtëkom, a je mirë? A je mirë. Që? Mirë, fa njërë të qa vëve? Qa më ke pru mërë këto? Në këm pru këto, shpejt më t'i dhonë do informata për liqenin e Badoftë. Po? Liqeni Badoftë që gjendë 5 km larkë Prishtinës, 2 km larkë Hajvalisë. E furnizon me ujë të shumë Prishtinën edhe unë e frekuentoj këtë vend shumë natën, ditën, ditën, natën edhe po ta qef që shtë pak nga të ujtë nështë në ajsë mora e peja njësë me ngojtë me njëherë. Po u be, ku bilin di këtu sene? Po i di se që nga të këmë që. Do shta me ta bo një pytje. Po. Pse i do shte mi zgjedhë dy takimat? E tash, pse mi zgjedhë dy takimat, ndash kuptam, ndash mësë më kuptam. Unë nuk është që po ta qef me kalzu, o oh, që dy qika për mund. Po të e posë parasysh pëse për vitit kalum, unë kom posë qef me një fillet qika. Për shemull, im dollë me Erzin, me Inën, apo më këpëtën. Po ta qef me... A mos i ke posë dy takime kështë të dy atë të qef? Jo, s'm ka ndullë, s'm ka ndullë. Po e këm natyrën të em nuk refuzoj takime, edhe po të regoj diqka. Kisha posë qef me e diskutu këtë takim, Dash? Po, normal takimi e kisha thonë me pak fjallë. Si fillim nëse shumë i takimin me ato vrapimet, t'ja bë një përshtypje të aman, s'ku me më ka një qift, i lumëtër. Po, nëse fillan edhe i ndëgjën fjallët që i bojnë me zvetës, normal që t'ja bë ma shumë një takim shëshrije. Unë s'po e kuptoj paka shumë formatin e emisionit, apo mund me kuptu
Qendresa apo Origoni, kur i bojnë takimet, se këtu e një takim, dhe mëllë në një emision më shumë që bëhet për dashëri, jo për emision për me dollë me bëhet takim me shëshërije, apo kuptan. Edhe nuk kam shumë qka me shtu të kjo, se s'ku pa ditë qka... Që ja pozitivitet kur gjë, absolutisht, që takim shëshërarë. Shëshënarë. Antigon? Kjo ka qenë asit takimi, si kur kena qenë në fëmije, kena lujt me kuklam, edhe na marrë vesh që hajde po bom, tashon po bom nana, ti bonu baba, ti bonu kështon, po bonu ashtu. Do të kisha thonë që sështë mirë me publikun me lujt në këtë mënyrë, edhe nëse nuk ju pëlqen dikosh, mos dilin takim, se këta takime nuk e kanë këtë natyrë që e keni boju. Tjetër, që ka mund me thonë, është një farë marveshtje gentleman, është mes këtyne dyve, për ma mirë është mes mi ba, se sa mi ba këta loj takimesh, kur nuk ka bashkur gjonë mes tyne. Mos më upë kohë, Ljull? Takimi, shumë i mirë, unë e këmë po takimin, se jam konat. Deshta me ndërhyja dhonë, së tukë në njërën që tha do shë vrapim, dyqysh, nëse nuk këmë po dishka interesant në në takim, ma shumë ka insistur i guhëni se qëndrejsa. Qëndrejsa pak është ma... Më largohet pak për tjeme, nuk e di qëfar mënyre. Po, apet, muj me thonë që për i guhëni është jep, ban për femna, po kjo t'i hup shpresat, nuk e di pëse zaro do shpru shumë edhe t'ashti, nuk e di se qysh që të po vetin me në takime me femna, t'ashti, nëse mund është më nëjdo një shpegim, rigon, une, ta japë edhe mendimin ta, mas në kanë të drejt ta dhe kandidatet e tjerë. Mendimi jam për këtë takim, kom insistu mes mu majt, është majt, vish një plus e shoktu, që është qaja që tha që qëndrejsa po eziton me pas takime me djenë, ndështa plusi është që edhe i goni thanë takim që po ta qili diren, që që shmu më shmë bo takim, unë s'kom interes ma tepër për ty përvec se shok, se në gjeni edhe jashtë. Kjo është për momentin, ta shojmë ma tutje që është do zhvillohet, takime shoshnore së mund është me pasme, të tonë se nuk të afrojnë takime shoshnore. Që kjo është, urdno? Masfoli, falim derit për mendimin ati, falim derit për mendimin të në Antigon, të Lullit edhe tonin, unë e përdu me dhe klaru që me qëndresën, jo që këm na i falë barjere, së s'kum posë kërë për dërëso që i ka korë, ka thonë jëmë singëllën së mërzi, na njëjtë si kërë edhe produksioni, po është shumë qike mirë. Nuk gudzoj me ofendu, nuk kam pëse me të ofendu, se jeshtë shumë qike mirë. Tash, jo që një mi keqë, një kom ato vetit e mi atë mira, po që ato që aone e kërkojtë një femën, ti nuk e ki. E nuk do me thonë me dëmës me posë krejtë për me konë njerës mirë. Êshtë një diçka që në e këm që ashtu pa më këtuj mu trupjën e së vazhdoj, apet dhe në qysh. Edhe kësha posë shef me metë meq, tash a mesëm shuk, a qa budë, unë të rej shumë fatë, qysh të këmë thonë në pjesën e fundit takimet, këm qef me të po me tjerë të dollë, jo pëse umë hen gjep diqka, për nështë taja njësi dridhna, ku me dhitë. Qëndres? Po, Valon, edhe unë këmë kalu mirë me rigonin të kemë, dinë me respektu një femë në krejtë, amo nuk e shasën vetën ma shumë se shëqni. Shasën, s'ki aty shka, mu më shme s'gjep, po s'ki. A mu pesho volin që shumë po kish bashkë, po këm qef me ditë qatë. Po që po marri mendimin e volit. Po se atë më bon shonë, se më për qata. Respekt për Rigonin, pika por, edhe dyta s'kam koment për këtë takim familjar, bashkë familjar, kështë të i kojtë halët e veta, nuk është takim kë, familjar, bashkë takim familjar. Po, po, familjar. U pajtu, u pajtu. Bobën e nonën kita ty, papës. E ke pa? Jësë, e kam pa, po s'kam që a flasë më fare të që. E tha dhe Lulli që distancohet nga djemë, të që i kuptojnë i vetë. Okej, do të ashojmë. Që ashtu jo me dhune me atë mendimin e Lullit, kështu që s'kom që ashtu e ma shumë ishë. Nëse i kini mendimet e njejta me dikon dhe shtu, nisë kom që a me folë. Që ka. Urna, Luan? Po, kësha do është me fillu analizën takimit, me një pytje për qëndresën, me këshyrë sa ka dhe memorien e fort, sa i gjatë dhe sa i gjërë është liqeni Badovë, të sa ashtu e filloj takimin me disa spjegime për geografinë e liqenit. Dhe njerë që së të kuptova, më falë. Po, për liqenin e Badovëcit, statistika që të ka të reguaj, i ke mojnë ben. Shumë i madhë liqeni i Badovëcit. Nejtë se, po, ka i gore. Takimi më ka pëllqy, se kemi po një miqësit sinqert për i dyve, edhe ka pos një respekt dy anëshëm. Zdo me thonë tash që s'ka atrakcion me s'dyve, që nuk është një takim
ku shihet një miqësi prej dy kandidatëve. Më ka pëlqy dy kandidatë janë sjell korrekt, nuk ka pas diçka keq. Vajza shumë e mirë është. S'ka diçka keq edhe në të ardhmen kisha pas qef takim edhe me të edhe me dikë tjetër. Kishë pas qef takim, çesë të lëvdoj. Adhurim. Po Valen, takimi u koni mirë, edhe pse ndoshta pak shoqëror, po apet i mirë u kon. S'mundesh me thonë që keq. Rigoni dihet orator djol, e ka bën më shumë mirë se ndresën, nëse se ka bën me ndjenjë, jo. Shola jesën shumë mirë, sfidim. He, Gjallon, së po komentoj ku gjë. Pse? Se janë shëshni e mirë, që me thonë, ishte perfekt. Të, s'kam komentoj. Shukë e shukë që buka kalamoqë. Po, dhe ishte me full për takim se e kumë po, dhe më ka pëlqy shumë, o kon takimi shumë i mirë, po pak kishin njërt këta se ku a pak eftëft. Se si jo që vinë zem, janë të imin zem pak. Këtë foli, veç pak valen këtë foli, gjithë sen shka të foli në të dërin, kush dënë për takim, s'kam qef ku kush më më dërin, a ban. Okay, jam të full për takim. Ti që është pëtu? Thash është po ndërhyjnë ti të tjerë të na po ndërhyjnë. Për takim thash mësë me ndërhyjnë kërkosh. Hajtë full. A e shka të fulli të tërsa në atë që në rëhnëm, po. Okay. Për takim e zdu më ndërhyjnë. Më full njërë të aninistja. Thuja, thuja shka kime tonë. I thash pa e sa të kuptova, Alonso. Ami, edhe njerë, edhe njerë se të kani. Thash mësoh me full njërë të anishprehu. A babe me folë për takim a ju tash? A pengoj me lhaun, na të të tullë. Ka njërë të tjetër? Po, më ka pëlqyrë shumë se tash ti Rigoni më shumë ka këshyrë me nëzërë për qëndrejsës, se so qëndrejsa për Rigonit, edhe qëndrejsa ka po gabim që ka vetë pse takimin me Agnesën, e përde, pse ke thonë për takim me Agnesën, edhe qatë që i interesun që u konë Rigoni për qëndrejsën, so që edhe kilometrat e liqenit ja ka kalzu. Tu qëndrejsa dy qush si eftaft, u konë pak si, s'pëdi. Regull, më gjem? Valo, nuk ka një takim i lezeqëm, si shok e shoqe, veç ma shumë jo atan edhe vetë këta. Pa. E ki kry, Val? Po, veç deshta e kam një dhërat për jonën pej vojzave, a ka mundësi? Jo, jemi të folë për takimin, nuk mund është me kësy veç hajtë po folit dhe shka. Jemi të folë për takimin, kanë me analizu edhe vojzat, por në lullë veti vojzat kanë një kanë një për takim. Elhome, porën ty po du më dhe. Qëfar mendimi ke për takimin dhe si t'u ka do takimin? E kumë pa takimin dhe Rigoni u kanë që ka bë ma shumë mas të saj. Sekreti kanë thonë, ju po bënë lojna që si sene, ama që shkanë thonë, të vortin zoti e së provonë, ama doptin e lenë vishë me zonë hije. Kështu që i urojë sukses edhe Rigoni të qëndrisës, ma shumë se shokë zdi si kumë pa. Ska ma shumë se shokë. Ina? Qa me thonë, unë Rigoni sa dush mundet me bo takime me krejt vajzat këto, s'munet me gjetë vetën që shë ka gjetë me mund takime dhe veç mas njënës shashtriset. O, zemë. Dot? Asë në këmë pa, diçka, ma shumë se shokë shoqe. Kemë do me thonë mendimi njëtë, ka i krejtë, dhe kështu që... Enkelejta ki pa? Enkelejta, jo, se kam pa të ndrejtë. Se ki pa, okej. Okay. Ja. E kam pa takimin, më kam pëlqyt e dytë. Kam pa që me Screen of the West më rëdhë me pas më diçka ma shumë se shosni, veç po du me pyt Rigonin, kur ka full për mund që ata kem, që ka thonë i kam një dësan e tira që së të mbojnë diçka për shtype për agnizën, po du me diqfar sene. Një pi sene vke që të kanë dënu këta një ovdet, edhe në së kam qef ashtu. Qa për du këna në ty atë e këm pos shak, që shme dollin e me ty. Këne ke pas shak. Ty mujnë më dënu për Rigon zdip se për jo, ti, veç pak se kur në ti kina lion, po sësht kër ne. Jo, kur në. Drejt qysh me dollin e me femnën e i shu këtem? Qysh? A të dënoj veç pak, a valoni... Po të ashtë ajo ardhë mja majtë krojnë i shu ku të ajo ardhë me dojnë takim e neve qika, Rigon. Valoni, a dënoj me njovë. Po, dënoj, a të drejtë allon e me që hunë që më ka lip takim se më konkurent. Po. E po kalëzoj qikës, më sot s'pëna për është këtëm, për na ofendon. E kemi dënu edhe nuk do të bataj takim, sepse ndërkohë kjo ka thonë që nuk mundet me buas pjesë lojës as... Njëherë po na akuzojnë mënyrën ma të keqe. Kur po në kryen akuzat, të po dënë hala, unë asë të naste kërkur sena të lujt. Për që ata që sena të lujt, asë po vazhdoj me këtë. Edhe si lojnë me bolojna. Ti e në momentin që e marrë në valën edhe në qëfar lejti i pëmës. E di, Rigon, të kuptaj. Dishka tjetër kemi me shtu? Unë e kisha kalu të momenti i zgjedhjeve. Po do ndikush për i djemve me jo pëlqim, më do këta, ta? Po, oh, unë. Jo ti, oh. Vali, ta. Po oh. Mi pri zgjedhe ta një për këshyrum që. Por no? Pa, zgjedhe të femnave, po? Zgjedhe të femnave, po më do kështë dashtë me jo pëlqim. Po, deshta me një dhurat për njënë për i femnave. Dhurat? Po. Oh. Po, ko gja gjentëllme. A ko mundësi? Po, mëre.
Për të e ka? Që shpjep dhurate në alo, pa të pëlqy kërkush, pa të shkën dhurate atëm? Mësë djek? Qëndresin. Se ka mundësi me lexu qatë letër atë? Krepi. Do të me lexu letrën. Po. Gjërat më të bukura duhet të luftosh për t'i pasur dhe kur i ke duhet të luftosh për t'i mbajtur. A pëshe, kur dëni më bunë gjentëlmena bëj, në dikon t'i ki qefë kësi sene, kur që shtu sene të mla bukra dashni. Befasi? Se di. I këtë tashtë ja ka pështilo, në t'i gënës. Jo, po shpresoj që dhurata ka qene sinqert. Edhe po shpresoj që ka qene edhe destinimi i sinqert. Mos e këndru, mos e ndrove rrugën rrugës. Rrugë mos e blje për... Mos e ndrove rrugës drejtimin. E po ata të qëndrejsen. Se kësha prani? Po, vazhdo ti. Letra. Në përgjithësi, për djemë të sotë kam shumë kritika. Shpresoj që javën tjetë të keni me qenë ma cjellëshëm. Gjithsesi, ta shofim tash kush për ju zgedhë. Po shofim kush për ju zgedhë. Ndi shka këto? Gjërat më të bukura duhet të luftosh për t'i pasur dhe kur i ke duhet të luftosh për t'i mbajtur, në fund vesh po shkruan emrin e kafshi. Po ku një emën tjetër për ndokat. E, sa veç i kafshi këto të porës, për dita sa Qëndresa, Agnesa... Shpresa, jo për bëj e gore, s'koja men, po urnën këllet. Unë mendoj që përqimin e vërtet e kam Qëndresen. Nuk e di që unë i si e ka emrin? Jo, e pam, mendimin tim, shikimet, unë mendoj se e ke përqen. Javën e kalume ka shprejt përqen për Elhemen, e ka put Elhemen. O, që ka përqen? Unë e mendova që lullet përshkojnë të Elhemjam. Ja, kjo po të të Qëndresa. Ti po më nëndë të Qëndresa, oke. Drejtën soju kundë. Do që ti e të Agnes, mos lejo me qenë manipulume. Në takim, ma i nuk janë dante e sytë edhe buzqeshtë e gjithë kohen. Me Qëndresën. Të shprej përqen për Agnesën. Jo, e kam me qënë. Edhe pra përqimi eksiston edhe për Helomen, edhe për Indën, edhe për Enkletën. Une kom kohë me ju pritë, dërsa të dashuroni, këto jam. Une do të foli një fjallë rrëdhë këtë e lullave, masit bojnë për zgjedhet. Masit bojnë për zgjedhet. Për takim. E fundit je. Okej. Dod? Unë e kësha pas qef Grekun, pas të kem. Kom? Grekun. Grekun. Grek, takimi parë. A pranon? Pse Grekun? Se po të mjani s'pe qëtysh, s'pe të parë. Jo gane, po dy gane ku kënarë. Sa ki që në filë, po, të parë. Ina? Unë e pëzgjedi këtë djallin e shkupit, s'pja di emri më. Mërgimin? Mërgimin. Pse? Po, ma i sjellë shmi u të regu sot dhe nga ka respektu. Ma qënë të lmenë se këta tjerë të regu. Faleminderit të pranoj takimin. E pranon takimin. Kemi dy takime, ajde për e. Që ka një sikat me. Elhome. Valla, valon s'po di, kërë me zë. Nuk për din, ta kanë përzi këtë. Kush përqohet i poj për vjeme për me zgjedh takim, për thujnë të Elhamja në fund, Elhamja. Se na ofendoj neva, ma vetën e vetë se këshyrim për nejse. A përdo mësë me zgjedh takim? Spëdo. Spëdo në takim? Okej. Kjetë e drejtë. Në Kelejda? Rigonin. Rigonin. Rigonin, pranon takimin? Në thonë njerë që si refuzaj asë një, e pranon takimin. E pranon takimin. Okej, Qëndres?
Unë du me zjedh Talin. Talin? Po. Po, ma shumë kërë. Ani leta morin këta vesh këto a kom frer, a s'kom frer. Oh, shh. Falinde. Po me gjithë qefe pranoj Valon se s'kam kam ashtu. Në gjuhën e rrugës mi thonë çfarë falimi. Me shumë qef. E pranon. Po, hajde për herë edhe ti. Faleminderit. Edhe Agnes Eltonin. Eltonin. Elton e pranon takimin? Shkon Hos Lula. Po, po, pranoj. Na shtako fra herë. Unë s'follow për Agnesin. Okej. Okay. Nisan po më që ditë Eltoni, se nuk o kon shumë agresiv, po ka po shumë agresiv e të më që ditë Elton. Ti dhe që t'kam mjaran të respektoj, amon shumë i egrë. Nuk kam mjaran në lull, po... Amon një t'fol me e ki shumë agresive dhe... A një dorë t'i dëshprun, ja, që a ki faj? Po i dëshprun, po shumë i egrë për fulla, po dhe në su kon që shtu nuk i... Valen, kësha dosh kër të kryin këta të edhe në kom një dorat për publikun. Po, e kam unë atë dorat. Si dhe që e zbatu si doratet. Eltonin dhëmi vetë edhe qika, ta shkëqërni, se fillun ta me njëgjë 5, 4, 3, 2, 1, shkojmë. Pik që ti momenti qika, gabut folet me tjerë djemë, që ta që i keni zgedhë. Po, sa kisë? Ja, për që si djemë. Të gjëmë i dursake. Dhe me thonë, ala pa u bo takimi, ju s'keni drejt me folë me tjera, o morët vesh? Do të mu shastri, s'ma stërë dhe, shastri e s'ma. Njerës të mirë, na do të bimë edhe djemë tjera dhe qikat tjera, gjithmonë do të kemi rrisi, do të mundohë me pru rrisi, për shkakt për zgjedheve dhe për shkakt që derës të ta gjojnë, eshin, thojnë ata të vjetrit, derës të kryonë qiftet, dështove me dhuratën, nuk i dështu sepse ki dhoni dhuratë, tash mas ju kryn takimet, mas ju kryn takimet, a diku kom dëshimin që si ki pru për Agnesën, sepse, ti si ki dit që sot vje Agnesa, nuk e kini dita e këna hek dënimin. Shumë është e vërtet, kjo, lurët ju në kom për dekan tjetër, në këtë rast, me ardhë pej fillim ju në kom për inën, në që drejtëm ju më nisë, po, Ina. Diçka më herët jashtë, diçka backstage, domethënë diskondim diçka. Tani në fund ndërru. Na është muhabet si pëlqen, si ka pëlqyer Ina. Jo, atin çka i bën tash kja. Kja i bën tash me kësi, vetëm Agnes u veç haj, pa pa. Ne mendoj që kjo tut që unë apja refuzoj e tani ka. Jo, besoj se ka unë famën që refuzoj Lula. Tash a duhet. Besoj se je ti ndaj ato. Jo, nuk e besoj. Orna? Që kjo tash është e njëjta skenari i fillimit, i njëjti skenar është. Eltoni o i dhënu me Elin, sepse ka fol me Kastriotin. Jo, vëhon t'i gonë, pse shtrëngoni atë më abet? Unë thash ka dhe gjëra tjera, për nuk du t'i them këtu. Sepse e shtrëngoj, sepse... Për kap telefonin? Jo, unë e di që kam ke shkryti mu në fillim, edhe e di që ke ardhë për Elhemen. Edhe e di që ju trit ka i herë po i dhënoheni katë si koti, edhe po du mi dhënë hapsin që asaj mërdhënje. Betëm për atëm. Edhe Elhomja u bo zoj se ka zgjedh kërkon për me të prit tyja për këfilësh dhe javën tjetër. Kujna pjetë Elhomja? Kujna pjetë Elhomja? Urno? Valja dhe Elton janë të mu të kretë fejkë, se... Edhe ai kanë folë keq për Agnesën, u çudit ai që e pranoj takimin edhe ai që e dhuroj lule. Fake! Po. O Valon, kuna pjehet Elhomja tash? Se sot djoli i shprej për qëmë? Ja, atje ku i rrit ti vet i ku i pjehet, se nuk i na të do këtu dhe në dhi. Jaran, për njerëzimi të folë. O, Jaran. Mëso edhe një alfabet qeter. A bërna unë një takim? Njerëz nuk bënë kur gjo, njerëz është fundi i emisionit, kisha pas shef, edhe do të kemi regullisht këtë punë, këta kandidatët cilë kanë edhe aftësi tjera, na do t'i përqesim para jush. Sonte e ka për herë të parë një kohë Grigoni që do t'a këndonë këtu, në këtë studio. Grigoni një të vjenë. Samet, se kum ditë që kënën, edhe ti kishe kohën ki marrë me kënu javën tjetër një kohën këtu. Po a? Po a de. Po a? Lutëm dhe diçka edhe ta mjë. Urna? Se në gjovë alhamën që tha ke falë keqë. Për Zotin, vjen keq për vetën që nuk ka dhënë Zotin mend të Samedit, që t'kisha folë si Samedit, isha nxjerr gjitha, po që qyrë Zotit,
Unë e thash mendimin të... Kam respekt për ty, dhe do kemë gjithmonë, po, mërzidhim që s'kam mendë të Samedi. Gjithë mërët me dha mendimin e vetë këtu. Samet, po të ofendoj. Po, ti do të... Jo, jo, po ti do të mi kalëzut gjallit, ose... Shkoj me kongën e Rigonit, special për ne. Hadi lullë këtu. Tani mungesëm, sot do e nesër, po do me ordhë, po se din adresën. Manin mungesëm, manin mungesëm, po do më po, po se ki adresën. Tani mungesëm, sot do e nesër, po do me ordhë, po se din adresën. Manin mungesëm, manin mungesëm, po do më po, po se ki adresën. Në faktun zamër jëm ka vuj shëmë shëmë. Faktun zamër sëmë pëngina gjëmë. Me ty zamër jëm kënë gëgjatë që. Pi që shkove ti jëm me të kërkën. Dur dy gota unë i këngë. Zuar me bu me dikën. Mu veqaja për mjaftën. Kër për mputhe për mkafshën. Serial jetën. E këm posë dhe e këm. Unë jëm të e jetu të vërtejtën. Prej e më kohë e këm. Marik të bus qeshën zamër në shvejtë kam pënë. Nuk osan që në ndryshën. Nuk osan që në ndikën. Marik të bus qeshën zamër në shvejtë kam pënë. Nuk osan që në ndryshën. Nuk osan që në ndryshën. Tani mungesëm, sot do nesër, po do me ordhë, po se din adresën. Manin mungesëm, manin mungesëm, po do më po, po se ki adresën. Tani mungesëm, sot do nesër, po do me ordhë, po se din adresën. Manin mungesëm, manin mungesëm, po do më po, po se ki adresën. Unë e prap tire, e dhe t'kam zili, kër përren me tjerë t'u e di që mu m'ki. Dashëri, moj ti moj dashëri, unë të di qa vej për ty, për të sëdhen qa vej për ty. Unë e prap tire, e dhe t'kam zili, kër përren me tjerë t'u e di që mu m'ki. Dashëri, moj ti moj dashëri, unë të di qa vej për ty, për të sëdhen qa vej për ty. Tani mungesëm, sot të nesër, për dhe me ordhë, për së din adresën. Manin mungesëm, manin mungesëm, për dhe më po, për së ki adresën. Tani mungesëm, sot të nesër, për dhe me ordhë, për së din adresën. Manin mungesëm, manin mungesëm, për dhe më po, për së ki adresën. E mëjton, me kalëzu, kush e ka bo kongën shpet? Veç një mikrofon, se fërë ke modër, pas për një jetaj dhe në lusht. Mirë, ama. Bravo. Ku ku bëmë shumë ka kohë shpetë? Hade. Kongën e ka bo Exxon Movie Beat'n, Studio Gang Gang Entertainment, kërës IF Studio Ferës, i falenderej shumë. Po, mas shumë të e falenderej shukën të em Lobin, që më kalëm për kroje më rolle se kërë e këmë njësë me shkru këtë kongë, më ka thonë me njëherë vloko ka bu me. Edhe një më shku në fjallë të tu, Alab, falimderit Ferë, falimderit e këzën mu, bëjë qëllë me arushën shuk të mi. Jënë të vetëmi që mi kanë qelë dyrë të më kanë thirë, edhe në të edhe më valën një mirë njësë. Që se a bëni për një avë një milion, e le muziken. Respekt dhe dhe ju, falimderit shumë. Ka shke personë të falimderit gjithve, lullë. Notën e mirë.